Ambasadori i ri i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Jonathan Hargreavas, takoi zëvendëskryeministrin kosovar Besnik Bislimi, me cilin diskutoi mbi zhvillimet e fundit në vend edhe për procesin e dialogut për normalizimin midis Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Në këtë takim Bislimi informoi ambasadorin mbi zhvillimet e fundit në vend dhe po ashtu edhe procesin e dialogut. Bislimi e falenderoi ambasadorin për përkajen e vazhdueshme të Mbretërisë së Bashkuar ndaj Kosovës, u tha nga Zyra e Kryeministrit nëpërmjet një komunikate përshtyp. Palët trajtuan gjithashtu përgjatë takimit zhvillimin ekonomik e mundësinë për investim në vend. Kosovë-Serbi foli edhe mbi politikat e objektiva të qeverisë, si dhe bashkërisht u theksua gatishmëria për të forcuar bashkëpunimin në fusha të ndryshme e me interes të përbashkët. Në bazë të njoftimit të ZKM-së, ambasadori nënvizoi se është kënaqësi dhe privilegj të shërbejë në këtë pozitë dhe të kontribuojë në fuqizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Mbretërisë së Bashkuar, ndërsa Zëvendëskryeministri Bislimi i uroi mirëseardhje në Kosovë, duke përgëzuar për detyrën e re dhe duke i ofruar bashkëpunim të ngushtë.